Panajiri 16 i librit do t'jetë i hapur nga data 13 deri më 17 nëntor në Pallatin e Kongreseve Tiranë. Të gjithë lexuesit do kenë mundësinë të gjejnë atë që duan në mes të larmisë të titujve dhe autorve. Rreth 100 ekspozues nga të gjitha trevat shqiptare do të jenë aty në panajirin e 16 të librit. Të interesuarit mund të ndjekin edhe shumë veprimtari që ka planifikuar shoqata e botuesve shqiptar. Probleme të përkthimit, të piraterisë dhe të informalitetit në botimet shqiptare. Por edhe një aktivitet për 100 vjetorin e shkrimtarit të madh francez Albert Camus. Do të ketë edhe 10 veprimtari të tjera librore të botuesve pjesëmarrës. Shkrimtarët dhe përkthyesit do jenë mes jush. Pra nga 13 deri më 17 nëntor në Pallatin e Kongreseve në Tiranë. Në panajirin e 16 të librit. Mos mungoni të jeni në këtë fest të bugur të librit.